Ecimet të tjera zhvillime ku familjarët e viktimave të vrasjes së Trefisht në Vlorë ndodhur më 7 prill 2015 në një lokal në lagjen Çole kërkojnë largimin e prokurorit Pelivan Malaj nga çështja. Sipas tyre, kanë thënë se kanë të bëjnë me një devijim të neneve të çështjes dhënë për autorët e ngjarjes së rënë të ndodhur në Vlorë. Pra, në këtë rast, sipas familjarëve, ka një shkelje. Familjarët e viktimave të vrasjes së Trefisht në Vlorë, ndodhur më 7 prill 2015 në një lokal në lagjen Çole, kërkojnë largimin e prokurorit Pelivan Malaj nga çështja. Birbil Rakipi, jati i viktimës Hakir Rakipi, është ndalur edhe në një fakt tjetër, sipas të cilit këta të fundit në asnjë moment nuk kanë kërcënuar prokurorin, por kjo është një çështje që sipas familjarëve nuk ka asnjë të vërtetë. Madje Rakipi bën me dije edhe faktin se për këtë qëllim është kontaktuar edhe nga vetë prokurori i çështjes. Sipas tyre kemi të bëjmë me devijim të neneve të çështjes dhe për ne autorët e ngjarjes së rënd, i cili ka ndodhur në Vlorë. Pra në këtë rast, sipas familjarëve, ka shkelje. Ne si familjar as kemi keq kuptuar pretensën dhe as kemi kërcënuar prokurorin Pelivan Malaj. Vetë Pelivan Malaj ka mundësit si prokuror i apelit që është dhe si jurist i vjetër që jo përpara se sa të shkruajnë gazetës, është drejtë e tij që të hedhë mendimet e ti një gazet, të çfarë do llojshme, por ti gjej këto se kush i ka kërcënuar. Për kundra zinorën 9:54 të ditës sotme, prokurori Pelivan Malaj, më ka telefonuar personalisht mua dhe më ka kërkuar falje në për problemin e artikullut që është bërë në gazet dhe e quan lapsus të gazetarve. Jo sikur vetë ka deklaruar, i ka dhënë dhe nenet edhe të gjitha ato që ai ka deklaruar në pretensën e tij në sallë gjyqit. Unë i referohem çfarë kam marrë nga gjykata e apelit, nga sekretaria e gjykatës së apelit që ai ka dorëzuar me shkrim. Ne si familjar mendojmë, jo sot, po kemi 16 muaj që e vrejmë zhvillimet e dy proceseve të fundit. Procesi i parë ndodhi kur gjykata e shkallës parë, prokuroria e shkallës parë, hodhi në apel ndrimin e masës së sigurisë që u bë për dy personazhet janë këtu, për Petrit Alijen dhe Ani Begën. Birbil Rakipi, në emër të familjarëve kërkon largimin nga çështja të prokurorit, të cilët janë dhënë vendime që bien ndesh me çështjen, çka do të thotë se në asnjë mënyrë nuk mund të jetë tashmë pjesë e procesit, kur kemi dhe kërkesë të prokurorisë për uljen e dënimit. Sipas tij, prokurori ka qenë pjesë e procesit prej fillimit, ndaj nuk mund të vijojë me këtë çështje, kur në disa raste vendimet kanë qenë kontradiktore. Sot ky prokuror që merr pjesë në këtë proces është i pashkëputur nga ky proces, do me thënë, është në lidhje paralel me procesin, sepse e ka marrë për sipër. E ka marrë për sipër këtë punë që në ndrimin e masës së sigurisë atyre dy persona. Kjo mas sigurie u këthyë në gjukatën e shkallës parë, nga gjukata e lartë, dhe u vendos që këta të tre të këtheshin në burë, këta të dy të këtheshin në burë. Ne kërkojmë që ky prokurorë, që nga fillimi deri më sot sa jemi duke diskutuar, është i futur në këtë çështje. Dhe i sot të gjitha këto veprime që kryen, domethënë edhe nga denoncimi që bën, sa është denoncim për familjarët, është vrasja e dytë që na bën, edhe denoncimi që bën e bën me atë teorinë e kaluar që fiton ai që qilloni pari. Ngjarja në fjalë ka ndodhur më 7 prill të 2015 në lagjen Çole, aty ku mbetën të vrarë shtetasit Hakir Rakipi, Ferdinand Velaj dhe Albi Limaj, ndërsa të akuzuar janë shtetasit Alessandr Llanaj, dënuar me burgim të përjetshëm, dhe Berti Alijaj dhe Ani Begaj me nga 35 vite burg. Ndërkohë referuar çështjes në fjalë, prokurori i çështjes Pelivan Malaj jashtë kamerave ka sqaruar se në asnjë rast nuk ka kërkuar ulje të dënimit për autorët, ndërsa sipas tij gjykimi i shkurtuar është pranuar nga gjykata e shkallës së parë, që sipas
pas përcaktimeve në procedurat penale, detyron gjykatën të bëjë automatikisht ulje të dënimit me burgim të përjetshëm. Sipas prokurorit të Mahlaj, në nenin 406 të kodit të procedurës penale, përcaktohet se kur jep të vendimi, gjykata ul dënimin me 1/3 e saj. Gjykata ndoshta qëllimisht nuk e ka cituar këtë, por ka thënë urdhërohet zbritja e dënimit në 1/3.